Pas denoncimit të titullarëve të Partisë Demokratike Durrës mbi projektin që pritet të zbatohet në hapësirën e Shëtitoren Taulantia, ku do të ngrihet një kull për 25 kate, ka reaguar edhe Shoqata Durrësi Autokton. Në një postim në rrjetin social Facebook, duke lëvizuar statusin e saj, që shoqata kërkon opinionin qytetar për mospranimin e vazhdimit të betonizimit të qytetit dhe ngritjen e kullave shumëkatëshe në Shëtitoren Taulantia. Shoqata Durrësi Autokton, në përputhje të statusit të saj për ruajtjen e vlerave të qytetit, si ato kulturore, urbane, arkeologjike, artistike, kërkon një opinion qytetar për mospranimin e vazhdimit të betonizimit të qytetit dhe ngritjen e kullave shumëkatëshe në Shëtitoren Taulantia. Duke ngritur pyetjet, a ka nevojë qyteti I Durrësit për ndërtimin e kullave shumëkatëshe në bregun e detit dhe betonizim rreth e qark, apo ka nevojë për ndërtimin e një lulishteje të gjelbëruar me stola dhe lodra për fëmijë? Postimi është I shoqëruar edhe me foto nga plan projekti që do të realizohet në Shëtitoren Taulantia.